Do një kitë të para. Veç lajka, faleminderit shumë. Kitë të para. Kejtë e para, njërë sister. Shumë faleminderit, Suzon, faleminderit gjithë. Thank you very much. I like to win this game. This is for finish game. This is final game. Që kena një dërez njërë qitë në Nix 2. O fëmurët dhe durë të nalë të dorë. Durë të rma, Kejtë. Atër, kujni të qyqoni dhe durë nalë, da veshë una. Ej, me gjishtin e komës këtë gjumë. Po, mërë që shio. Tramat lule njerëz ndron e kanë. Oj malsore, foli lojs malsore, se ty të ngoj. Zonë zimi fol. A kena dorez njerëz? Jo, bë. Armen, çoni të parë tramat lule, 13. Tramat lule. Lule njerëz ndron i vënë ti lutna, edhe çit në dorez në X2, ju lutna. Te para Kate, mujë shumë faleminderit. Çoni të, oj malsore, ti an guri ki hiç sponija sha. U mosh. Te ta smolica, mos am hajde kur live taming këto. Do dorez. Te para. Durt na të naredish. Qoni qoni dhe durt na, hajde. Hajde. Hajde malsore, ti s'ki nevojë se ti të besojna. Jo, unes. Malsore. Ola, bio bro. Kej te para. Hajde, për 2, për 3, për 4. Njerës. Te para. Po njerës për 2, për 2. Tash, naredish dikush. Arden, shumë fajnderit. Hedije, faleminderit. Bravo. Faleminderit, Hedije. Faleminderit. Suzon, no. Faleminderit, Hedije, të u zemër. Yes, man. Ku me qumë dur? Armand Jakupi, trujt zotë, jo t'ika. Hedije, thank you very much. Faleminderit, shumë njerëz, respekte. Po, Bejan, faleminderit. Allah li kojë, sa Hedije, zotë, jërujt, ku zdo që t'ashtë. Your sister, man. Kjo, gjithëm të për të. Kejtë të para. Të shumë faleminderit. Njerës, shumë mirë jena, o berberlobi, veç paka. Guzoj me prejt një përshëndet më njerës. Doni kejtë të para. Të berberlobi, Suzona, faleminderit, shumë. Go. Kejtë të para, musunallu, hajde. Kusht nuk shko follow, njerës, kja është adresa rejë, lutëm, a bani follow. 900 vet live, shenë që ka shpak, qo të para. O, njerëz, a kemi marrë dika në këtu? Hajde, njëllë në ukin, prita njëllë në ukin. Ukin! Linda, përshëndetje. Your sister! Ukin! Hajde. Hedije, përshëndetje. Njëllë në ukin! Qësë e? Njëllë në... Ukin njëllë e dikush, ukin! Ba, mje gëllë ukin nuk vjeno, bro! Njëllë në ukin! Hajde uki po ven. Hajde uki edhe Luana dhe Luaneshat e tona njerëz ju lutna që të luajnë. Që kena një dorez e qitin sekundën e 20, okej? Nuk e di sa kena dorez. Jena me adres 3. Sibel, ku shko dorez? Ukin. Gjuhen e dorez, omen, apo duhet dorez? Po, dorez e po ven uki. Gjuhen dorez. Po ven uki, ja, po t'vinë në isha, po bon është sigur me laqe, foli lojo se e bekume. Kujna me fol? Flojo s'foli, te para thun. Vajllum. Para kresho shumë i ikti. O i kresh, i e i dishim të bro, dishka ti pijun vetës. Po mërë bro, se s'kam që tërpun une. Ja, i dishim t'i jo. Si pi afron dut, që të nefë. Se tërpun lojn me... Njerës, krejt bashk. O e lo, ko bro, far loj me hilo bro. Far loj me hilo, pash bro. Ja, ato ndodh dishka. Me dosh me gjithë vetë, t'ja futi Luan. Diori është me privat që dush, ja që i screenshot. Jo, pre. Shumë falderu dhe zhida. E që, zonë e baj screenshot, ja kal zhejta një. Jo, se pëm gjithë një bishta, qysh me që ma nalë tash. Mirë ashtë e malëtore. Burem, jetë mirë. Njerës, X5 që... Qoni ma kejtë të para. Qoni dur nalë kejtë, qoni edhe ju, hajtë t'ju shojnë. Qoni po zil, pesho. Djerë, faleminderit. Hajde, guti. Qoni malëtorës, qoni të boksit dikush. Guti, X5. Bravo, njerës. X5. Shave ki boks 3 sekunda. Suzono! Shaki box 3, uar me të rritë. Shaki box 3 sekundet e fundit që e gjujnë e si vetë. Bravo, Suzon. Bravo, falnerës shumë, berber shop lobi. Unë e me malsorën janë. Falnerës shumë. Oj, malsorën. Hajde të lujnja vetë a vetë. Suzon është kësë dhe nërës, berber lobi, falnerës shumë. Hajde. Ta bona follow malsorën lujna në herë. Hajde, kërështë. Njerës, ika une, kalën i mirë një herë, ju hajde vëzë malsorët, falemderit shumë. Hajde, falemderit shumë, falemderit. Hajde, malsorët të ti mësu.
Me dopsira. Ai, mono, zot, hajnë të di. Hajde, malsore, se imë su me dopsira ti. Hajde, qau, kaloni mire. Hajde, dhe në mire dhe ti. Hajde. Hajde, malsore. Kadal, kadal me qëtësi. E qëtësi me dashuri. Shlo e lojen. Anja, atri, qish pelun. Qërja me stilin e pafajshëm, pash zodhëm. Folmoj. Vish një pëllujna, se edhe unë s'ka me nejtë shumë. Po? Edhe, kësh fitan, është fitusi. Baba i TikTok-i. Baba i TikTok-i, hajde. Baje, vish të një... Qa të e para kejtë? Rusja. O, Dior, faleminderit. Po ja ni karriera. Po ja skit follow që Diorin bën ja 1000 follower. Je ja ne për Luki karriera. Kari Shut up, ti fjol ça po del kan k k k. Hajde, hajde, follow Diorit, njerëz ja bën 1000 follower. Po ja klub. A? Po ja trendi kitë trendi. Ju po karriera, karriera, thash karriera. Prej, prej. Pa, s'ki nevoj, zemra ime përshëndetje. S'ti thamë ndryshe une, s'ki nevoj, dhe i ka reba jorë se i kam... S'ki nevoj me përmen së fjallë. Po që shi thuhet ndryshe? Që shpe thu? Po që shpe thamë bra, lem rahat se i ki një detit në kom. Se i kam gjijat pare saj, thëjnë koku marë. Po valoj, edhe me, në përdejti me isë, thëni, fa bu dole që po jetë më ndejti. Qoni me kejtë të bara 500 vetë në live, qoni të bara kejtë? Aja, fenja. Të bara kejtë. Qoni të bara kejtë. Oj, malsore, je re për mu e gjegësh. Aja, qini... O, Lady Gaga, faleminderit. Se më qysh, se më shikoni, malse... Oj, malsore. Se më shikojnë të gjysh me ata si sikur kur kinë na i pëlqim da i meje s'ma thu. U, ta bëj mjutë se po ki qef me morë vëmendje. Djarë, faleminderit po prit në një xdësh. Ju rej këta djemë që ngucim për vëmendje. Ju rej plëtsisht, ju rej. Hajde, hajde, like, like. O s'du me t'ngu. Hajde, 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 like, like, like. Lugle, like. Follow Diorit njerëz, follow. Oj ti me syza, Aljona. Shumë, shumë unë ka shtime kish ajo video që kishe bo me vlovin tanë. Që kishe thonë, shqyqyr që i e thonë kosu. Lady Gaga, faleminderit shumë. Hajde, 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 hajde.